Kam për të të zhdepur. Të më ruash bythën. Kjo letër i rrit fuqinë bririt. Meshator, ngulja bririn aty ku kam mësuar unë. Radha ime tani. Përgatitu, unë aktivizoj kartën magjike shkërdhimi egjiptian. Unë aktivizoj këtë. Unë aktivizoj këtë letër. Ndërsa unë aktivizoj këtë letër. Dhe unë aktivizoj plakën tënde. Unë aktivizoj shpatën byth shpuese. Merre këtë letër se do të duhet. Përse ma dhe këtë letër, Kajba? Ma dhe që të fshi bythën kur të vete në shtëpi? Trazoj letrat mirë, Jugi, dhe kujdes se mos i prish kur i trazon. Pushore që mbuçe se diu si ti trazoj. Po këtë, a e njeh? Këtë e njoh kush është. E kam njohur në Tinder, kishte një adresë goce. Kajba, mos të ngelet qefi, por plakën tënde kam kurvën time të preferuar.